Autori I artit pamor lezhjan Gjergj Kola ka qelur ekspozitën e tij të parë në Lezhë. Pas 30 vitesh kontribut në këtë art jasht kufinjeve, ai ka zgjedhur qytetin e tij të lindjes për të prezantuar disa nga punimet e tij para artedashesve. Është një respekt I jashtëzakonshëm. Shoh një lirësim maksimal të ushqimit shpirtëror që të cilit mundohemi me I shërbyon. Kjo është një pjesë një koleksioni që familja John Hila disponon edhe përfaqëson punën time 31 vjeçare jashtë kufirit Shqipërisë. Vlerën e jashtëzakonshme që ka arti kultura të cilët përfaqësoj për lidhjen e popujve, për lidhjen e kulturave të ndryshme dhe kur është efektive, sepse janë pikrisht të njolla boje që hevon të lajo, pika e një lidhje misie tre e cila e du me qeni sigurët se do të vazhdoj edhe do të transformohet në vlazrim, sepse puna kolosale që është bata është 2-3 vjetë këtu me një organizim të jashtëzakonshëm, na hapë rrugën edhe mundësinë, aty ku një gjohet fjala jonë, me thanë fjallën e mirë për punën që bëhet këtu. Dhe atë, kjo është obligim që e bëjmë me shumë emocion, sepse veni jonë duhet të dalë nga një loj nërydhje artificiale. Piktori Gjergj Kola u vlerësuan nga bashkia Lezhes me titullin Mirenjohje e qytetit, për kontributin e dhënë në artin pamor. Kështu Gjergj është një ndër piktorët e njohur tashmë, spikator, ka marrë pjesë në shumë ekspozita në për Europë. Bashkia Lezhë I jep piktorit Gjergj Kola qertifikat mirënjohje për me motivacionin për kontributin e tij shquar në artin pamor për kushtimin, kreativitetin dhe energjinë e tij në promovimin e artit dhe kulturës lezhjane në Europë dhe më gjërë. Autori numëron mbi 90 ekspozita vetjake e kolektive. Sot, pikturat e ti koleksionohen nga njërzit më të rëndësishëm të botës së artit dhe politikës. Emri dhe arti I Gjergj Kolës kanë zënë vënd në muzeumet më prestigjioze botërore, deri në muzeun e Luvrit në Paris, në Londër, në Casa Batlló, e tjerë. Pjesë e kësaj ekspozite ishte edhe kryetari bashkisë Limone Delgarda dhe ekspertë të turizmit, të cilët patën mundësinë të shkëmbenin edhe eksperiencat mes tyre.